një bashkëpunim i papritur po ndez rrjetin. 3 emra të mëdhenj të ekranit shqiptar, Luana Vjollca, Olsi Bylyku dhe aktori i njohur ndërkombëtar Nik Xhelilaj, po vinë me një projekt të ri kinematografik, i cili deri më tani është mbajtur plotësisht sekret. Burime pranë produksionit kanë treguar se xhirimet kanë nisur prej javësh, larg syrit të publikut, ndërsa ekipi po punon intensivisht për të sjellë një film që pritet të jetë ndër projektet më të mëdha shqiptare të vitit. Luana, e cila prej kohësh ka paralajmëruar një rikthim të fuqishëm, duket se këtë herë ka zgjedhur të hyjë në botën e filmit. Ndërkohë Olsi Bylyku, i njohur për humorin dhe energjinë e tij, do të shfaqet në një rol krejt ndryshe nga ç'e kemi parë më parë. Por surpriza më e madhe është pjesëmarrja e Nik Xhelilajit, një nga aktorët shqiptar më të suksesshëm jashtë vendit. Prania e tij tregon se projekti synon standard të lartë dhe vëmendje ndërkombëtare. Ende nuk ka detaje për historinë, rolet apo datën e publikimit dhe kjo vetëm sa e rrit kuriozitetin e publikut. Qëndroni me ne për më shumë informacione rreth këtij bashkëpunimi që po pritet me entuziazëm nga të gjithë fansat e kinemas shqiptare.